Nëse do ta përmblidhim, çfarë humbi sot Shqipëria? Zoti po, Mustafa. Një shkrimtar tani, një shkrimtar kur ikën në çdo mosh le një boshllëk të madh. Dhe Shqipëria sot ka një copë shpirt më pak në shpirtin e saj eternë të përjetshëm. Por njëkohësisht ai çka kishte për të na e dhënë si shkrimtar na e ka dhënë. Vjet u botun veprat e plota, ishte një fat i madh për kulturën shqiptare që nën kujdesin e tij, pra me miratimin e tij, Shpia Botuese Onufri botoi në 7 vëllime nga 1000 faqe, 7000 faqe, që ishte edhe 70 vjetori i botimit parë të Ismail Kadares 53-2023, dhe botoi veprën e tij të plot. Pra veprën e tij të plot ne e kemi. Ajo që ka na lidh ne me Ismail Kadaren është vepra, dhe veprën e tij ne e kemi. Ai nuk shkruan të më këto kohë, ka pas deklaruar në media se nuk shkruan të më. Pra në këtë kuptim, letërsia Shqipe është zotëruese, trashëgimtare e thesarit ti. Ju falenderoj shumë, zoti Mustafa, ishe shumë kënaqësi të kishim në studio. Të ndanit me në opinionet tuaja për figurën e drejtë të Ismail Kadares. Falenderit juve.